knepig. Nasa e të buar. 2000-3000 sa e mponë nuk e di, fillon me dorë të rëkit, me thonë, do më thonë, me brëritje, me gëzim, rëft Shaba Polozha, rëft Mjeftar Bajraktari, Major Mjeftar Bajraktari, komanda i pej Shqip, pej tyne bataljoneve që ishin, pej brigadeve, pej vetë komandantët, në gjuhën Shqipe, reshtonu, 2, 4, 5, 6, 9, 32, në Fran. Shabë nuk dhe rënajta, orënë për pjetë, më shimani për unë që përra një konë. Një bëj oficirë sërë. Shabë nuk dhe njëmë të shkuë që 4 ditë me 4.000 vetë. Sërë me 12 metë, Shabë nuk dhe është të urënë me shku për Serbije, ka një buhë me morë me shku, është me kamionë me buhë. Atër popë të disa dhullin dhe mëstrata i tonë shtërnë. Nuk shkojna për Serbije se ne ka mund, ne ka prej, s'ka nëraj të regjinë si nga kosë, në ndekin më të fortët. A një regjinë të rrosit, a një bajtoni dhe u, dhe më shkojt, edhe sa t'i zënjeli. Me 23 janar, 1925, në orat 12, delegacioni i forcave të Levizis, i udhëhequr nga Shaban Polluzha, hynë në objektin e nën prefekturës ku do të mbajnë mbledhja në mes të dy shtabeve. Jo, Shabari ka edhe një herë për bëjmë e dhije, që njësi të ora ushtarak e njësi papë të pavarëna. Atër nuk do të inkadruhemi në brigadën e Shabahajdis, pa asë në brigadë tjetër, asë në njësi tjetër ushtarak e Jugoslave. Dhe nuk vjenë konsiderim që amatosja e ushtarave tërë. Në bili ushë për të modë atër, si pa të guxim, me përmen qarmatosja. Qarmatosja. Shabani bane i vazhdoj. Dhe i smet, ne jem gjendje me shku i shdo të front, ku do që të ka nevoj. Nevoj ku do okupatorit, por nuk do të largohemi nga Kosova. Nuk do të largohemi nga Kosova, kurse si pa u realizu marvesha e Skenderajnë. Risa brenda po bisedoj, jashtë nga disa krerët levizës në sheshën e Podujeves të prijën nga Mjeftar Bajraktari, organizohet mitingu popullor me moton kundër ripushtimit të Kosovës dhe kundër shkuarjes së forcave të levizës jashtë Kosove. E ka qurë dore në mos një Feriz Boja, Feriz Bojici, atër i thëshin, a i shkon orator i mirë, i shkon i shkollum Shqipni, me kaqkete, e që i kaqkete dhe lypi fjallin, kur i than hajtë folë për djallë mirë. Tha jo, tha shok komandant qësh me shkua nej, tha që na kanë hiqë etnik në vesht partizanve, tha drenit, jenë të prejnë natë e ditë presa spodalit, po më bo me shkua nej, tha edhe thmin djep në i presin. Atëherë më si unisëm, edhe një herë ka bo nal. Ma menu më tutëm që bësuar fadili, e përna që në ne në apet, hajnë shka ko, më si arëni, tha dë vlazën i kishim në burgë si tu, tha se akshon me jërë, e Shabaj nuk i qenë. Erdhëm, këtu e i nëzorëm, i murëm me veti, po asë një kurëm nuk kishë pas në lapë, pa pas brigada partizane, serbe, turifare, bulgare, ndështë edhe ruse, e ta shpëmpysin muë, pse nuk e dhezen ata luftën, më si kanë pritë që në qofë se këthehen i ju, me ju vramë një herë. Tha shqepse, se lapi është lap, si kur drenica me paskris pushka atë ditë në Podujev, tha shë kanë ditë sërp mirë që kretë lapi kishin ardhme neve. Për kunder përpjekjeve nga ana shtabit operativ për Kosovë e Metohi për ta binë Shaban Polluzhën për shkuar në veri, në ora 15:00 njësitët e armatosura televizis në njëte organizuar largohen nga Podujeva dhe përkosisht përqëndrohen në fshatrat përreth Podujeve. Nërsa shtabi suprem do të vendosët të shtepin e shaqë muzacit në fshatin Sibovc. U vendosë ku munda këtu, edhe i qitën rujen abon me gjithse që ishin 4-5 kire me municion nëshëm edhe me armatim, u qitën rujen mrena edhe jashtë ka tunë të rrëthun, Mjeftar Bajraktari me bataljoneve të kun qitu, sa ligjenua që gjitha që kruje këtu tha që
dhe të nalëm, dhe të liftujem, dhe për vend tonë, se jë milshu, dhe brigadat komuniste slavë, dhe më në pushtu Kosovë. Me 23 janar 1925, në shtëpinë e Shaq Muzaqit, thirret mbledhja shtabi suprem, në të cilin, përveç kërerve televizës, marrin pjesë disa burrat e Podujevës, Shaljes dhe viseve tjera. Pas përfundimit të konsultimit me antarët e shtabit suprem, me 24 janar 1925, në ora 5 mëngjesit, komandanti suprem sërish e bashkon shtabin suprem dhe merrë këto vendime. 1. Që me 24 janar 1925, në ora 16, komandanti suprem i forcave të armatosura, televizjes do t'i shpall luft hapur Jugoslavis titiste në vendin e quajtur Barilev, Babimost. 2. Që të informot opinionin ndërkombëtar mbi luftën çlirimtare të popit shqiptar dhe 3. U ndarën zonat e luftës dhe u caktuan eprorët që do të veprojnë në për zona. Me qëllim për t'ju shmangur gjakderdhjes dhe për të përfituar në kohë, Shaban Polluzha kërkon edhe një herë që takohet me Fadil Hoxhën në fshatin Lupç. Komandanti i forcave ushtarake televizion Shaban Polluzha me shtim të zgjidhjes së çështës Kosovës në mënyrë pasore pa gjakderdhje kërkoi atë takim me Fadil Hoxhën. Takimi u majt me 24 kalendor diku në ora 16 me hollën e Lupç me hollën e Humollëve. Me kujtohet sukur sot, kur ka ardhë Fadil Hoxha me 2-3 oficer, Fadilin fjallë të para, tha Shaban, pa kur për kushtit duhet shkoni për Kushumli, atje pjo për treni sotit. Shabani tha Fadil, na nuk mund shkojnë për Kushumli askur, deri sa ju mës të realizoni marveshin e Skenderojnë tonësi. Na nuk mund lejojnë cëptimin e të kave shqiptore pa gjak dherde. Do të kjoftojna, do të aderdo pikër e punit gjakut, për Kosovën e për Shqipëri. Me 14 janar 1925 në fshatin Barilev, komandanti suprem i forcave të lëvizjes Shaban Polluzha i shpalli luftë frontale Jugoslavisë. Për mi kripe për djeve, që të fur Barilevës, ka njën Shaban Polluzha në gjitha batalion në bërdasht komandant të batalion kryetreshet. E në bërdasht të në batalion në qytëve. Osha Polluzha me përcjellë me sërbë elektorit dhe me të shvëktje, o një për reshta. Sot pikin si dhe në qytu, për shpallë luft Serbijës qëtnike i Jugoslavisë të Slavë Komuniste. Jo me të shi, për ne punun. Ata për të shrujnë në me lukë sërë me shku për Serbije. Në qatë moment, kam përtit popullit në Osha Polluzha, në Kosovë, në Zërinjës, në Shqipnia. Dy rakete në vezë, e vatë këtërë e në të kupë në Kosovë në vezë, në dyrës. Në atë moment ka krisë, topi me të lezë për kodra këpër maqëmë. Qëtë nga të meja metë, e i meri shvalë të borësit, e plakojë zënë në toni. Riza po zhvilloj e beteja e kolës, njësitët ushtarake në krye me Ram Babaishin, Ajet Shirezin, Recep Galicin, Hajdin Gecin, Aziz Zhilivodën,